është kona pancaj rëgjë. Jetë këtë sa zanana të asa marika të smë? Jetë sa lagë kërë dorë hëtë. Ka namëli, namëli që asa pa që kërë atë asojtë. Anë, hëllë tamë të krejnë gërë që tamë që kamë e kërë. Anë, jetë rëtë asë më zi marika të skë? Anë, zëmë, barabë të zharë tomët, harë tomët të zlagan që, harë tomët. Asa që lagë vajre mjënë, është kësa rësë të trejbë e shtorë që zëbë e gjë, dushë që. Pa Diamo shumë. Mi ke shëri Srinagar pet 70 km dur. Lagan ya Srinagar mas yuta board market yeti Bandpur si mas. Oh, ye chalaga vari asal. Kuta mehnat cha lagan thoda bahut. 30 mehnat az ki ma feken dut kara. Ye kit pachu te kit pachu te vathan subah te kit pachu te patim kadane ab mas. 3 baje raat, 3 baje raat vasta, 3 baje raat. Niera. Vat la pet. Ha. Ha. Yim ke asa nili gori. Anat nili gori asa. Asa cha bya khatun maujood em sit karo kat em sit zyad karo zannish koshish. Akhir yat market as ma che khali zanana yas bewan ta yiman kisa mehnat cha laga yiman gor kadnas mal. Tu yiman tut kisa mehnat cha lagan. Asa cha laga vare mehnat as kisa ros treibash tor cha zobaje hoy dushche. Pat që e s'kësa daj bëjsh duar. Djeva që marketës mënës. Su në kërë kilo kërë kësë hatë rëjpi. Gostës gësën, është këna panë saj rëjpi. Jëtë kësë vartë? Market kësë bëjsh e lëgë? Jë që daj bëjsh e që më lëgë. Daj bëjsh e lëgë. Pat që më onës, jëmë që këra këmës, vëtë mëzra onës. Pat tajtë vësën këra nëmblë, tajtë la pat qëllë, qëkvet këra këmë, panë rëjpi këna pat qëllë. Tu të amë imën këta mjëhënë të Rost is treibash supësh banë. Këtë për që duj karani? Ojso, nam lëvë të rëkjetë në thotë bësë jaj karani, sa kanë tajmë se gëllë. Hanës bësë ju të jutë, që bëshë në kjena i vërëmi. Osnera treibash rostë, gajt. Supësh treibash, dorje va patë, njera tajtë njera dahi bësh. Ajajaj, dahi bësh karani, dahan bëshën të në karani, dahi bësh i qaj të ujtë. Patë vata juar, ekis bësh të ujtë. Je që lagë, je që lagan, jatë sirnës mëzë, juta board market jeti Bandpur si mëzë? Ye chalaga vari asal. Kuta mehnat cha lagan thoda bahut. 30 mehnat az ki ma feken dut kara. Kit pachu tu vathan subah te kit pachu patim kadane ab mazar. 3 baje raat, 3 baje raat vasta, 3 baje raat. Niera nas 3 baje raat pati va ekis baje din vata pat gar. Kada gore zotaf kana khala pat yor. Tu mundo Srinagar ma cha asan az tim krin gar. Tim kit pachu tu banava ye chi yim green gar sabz sabz gar. Tu shoz e sivan me manke? Në, jëmë që siva avë. Omë të travë avë, gjelas, anë grahë të patë siva. Të patë që më bëna krihin? Patë që më bëna krihin. Êshtë bëna sabë, jo hom lidur, êshtë bëna krihin. Ju sa pas, së bëna që sa jo lidur. Jëtë këtë bëshë i laga market ju të bordë? Jëtë që asaj, hemesh ju të. Të vëni, jëtë këtë khawatina jëtë së zimë kënan, thora bëtë më njëmës? Vë kja manë ojës, esë është jëtë e kajnën kënaj një jëmë të vë kja karus. Ashtë ju e ruës garë. Ti mëndu, sëpse këtë bë market ka të shëtë atës, sëpse këtë bërë market? Jëtë si, jetë një është laga zëtë asëll, jetë një është laga, gulshën qokë, jetë i që banë. Pat këtë shëtë i këna në zimë gëjë? Jë manë sëstë, zë sëstë i eva, jetë a gëjë asër, agar zë tafë asën, zë sëstë i eva, punë së shëtë i eva. Duën në afrën. Shukria.